Përshëndetje miq, mirë të takojmë në këtë mësim të ri. Siç e shihni edhe nga titrat, tema e sotme titullohet Komponentët e Visual Basic. Mësimi i parë i një playliste të re në lidhje me programimin në gjuhën e programimit Visual Basic. Mësimi 4.1 i librit TIC 11 botimet i dhart. Le të vazhdojmë pa humbur kohë. Siç kemi theksuar dhe mësimet e tjera, përmbajtja e kursit do konsistojë pikërisht në këto pika kryesore: në situatë përgatitore, në rezultatet e nxënit, fjalë kyçe, njohuri të reja, në veprimtarit. Ky mësim është bazuar në kurrikulën e gjimnazit për lëndën TIC 11 botimet i dhart. Situatë përgatitore. Hedhim një pyetje për diskutim: cilat janë veçoritë e gjuhëve të programimit orientuara nga objektet? Në rezultatet e të nxënit, do të nxënësi në fund të këtij mësimi duhet të njohë funksionin kryesor të gjuhës Visual Basic dhe të njohë komponentet e Visual Basic. Fjalë kyçe, dy janë fjalët kyçe që do hasen më shumë, janë pikërisht Visual Basic dhe IDE. IDE, në fakt, ne e kemi zgjeruar pak më shumë këtë temë simbore, duke nisur edhe me programimin orientuar objekt, me kuptimin kryesor të programimit orientuar objekt, OOP. Po përsa i përket mësimit, në liber, kryesisht fjalët kyçe që hasin më shumë janë gjuha e programimit Visual Basic, pra Visual Basic dhe IDE. Object Oriented Programming, OOP, që e nisëm të situata përgatitore. Çfarë është një gjuhë programimi orientuar nga objektet, ose OOP njihet shkurtimisht? Para se të kalojmë në këtë koncept, neve nxënësi mund të kërkojmë dhe mund të hulumtojmë dhe vetë në internet. Siç e kemi thënë në mjaft mësime të tjera, dijet nuk janë të kufizuara vetëm në disa përkufizime dhe disa njohuri të kufizuara në libër. Ato janë pa kufizuara, kështu që shumë bukur ti mund të kompletosh dhe të shtrish më shumë njohuritë tua duke kërkuar në internet. Atëherë, pa humbur kohë, le të kalojmë në Google, shohim në Google, dhe mund të bëjmë një kërkim para prak për programimin orientuar në objekt. Mund të thoshim programimi, mund të shkruajmë edhe në Shqip, ka mjaft literatur, programimi orientuar në objekte. Pra, programimi orientuar në objekte, fjala del vetë, është pikërish kjo këtu, japim enter nga tastiera, ose search, është njëta gjë. Atëherë, mund kemi mjaft linke, përse i përket të programimit orientuar në objekte, ne mund të kërkojmë në linket të ndryshëm, dhe mund të kompletojmë njohuri tona. Për shambu, përse i përket njohurive më të koncentruara, i përmban, ju rekomandoj pikërish linkun e Wikipedias, programim orientuar në objekte Wikipedia. Dhe këtu mund të marrim një përmbledhje të çfarë është programimi orientuar në objekte, një historik të shkurtër e kështu me radhë. Atëherë kalojmë edhe një herë te prezantimi ynë, për sa i përket njohurive që mund të marrësh në mënyrë të pavarur në web, pra në internet, mund të klikosh dhe në linke të shumta, për shembull programimi orientuar në objekte, konceptet e programimit, C++ programimi orientuar në objekte, programimi orientuar në objekte, klasat e kështu me radhë. Kemë mjaft linke të cilat shumë bukur në klikimin e tyre mund të hulumtosh në mënyrë të pavarur për sa i përket ku konsiston ky programim. Gjithsesi, ne kalojmë te prezantimi ynë. Do ta përmendim në mënyrë të shkurtuar dhe të bëjmë një përmbledhje për këtë lloj programimi. Atëherë, çka kuptojmë me programim të orientuar në objekte? Pra, çfarë është një gjuhë programimi orientuar nga objektet? Ishte pyetja. Programimi orientuar në objekte ose shkurtimisht OOP, në anglisht rrjedh në anglisht, pra Object Oriented Programming, është një paradigmë programore e cila e shfrytëzon konceptin e objektit si dhe ndërveprimin e tij për të dizajnuar programe kompjuterike.
Në këtë paradigmë programore përfshihen tipare të ndryshme si kapsulimi, në anglisht encapsulation, ja ku keni edhe skemën, pra encapsulation, modulariteti, në anglisht modulariteti, pra ja ku keni pikërisht skemën që ne i tregon këtë gjë, polimorfizmi, në anglisht polimorfizm, dhe trashëgimia, inheritance në anglisht. Populariteti kësaj paradigme e pa rritjen e tij të parë në fillim të viteve 90, kurse në ditën e sotme thuajse shumica e gjuhëve të programimit, sidomos ato gjuhëve të nivelit lart, e përkrahin këtë paradigmë. Por shumë bukur ju mostroni pyetjen çfarë kuptojmë me paradigmë. Paradigma programore, çfarë është një paradigmë programore? Paradigma programore paraqet stilin thelbësor të programimit kompjuterik. Paradigma dallon nga metodologjia, ku metodologjia paraqet stilin për zgjidhjen e një problemi specifik. Paradigma dallon nga njëra tjetra për nga konceptet dhe abstraksionet që i shfrytëzojnë për paraqitjen e elementëve të programit, si për shembull objektet, funksionet, variablet. Si edhe dallon për nga hapat që marrin për përpilimin e një llogaritje, si për shembull vlerësimi, rrjedhshmëria e dhënave e tjerë. Pra, fund-fundit, ne mund të themi që paradigma programore nuk është tjetër veç se një metodologji programimi. Kalojmë. Disa fjalë rreth OOP, pak historik, zanafila OOP daton nga vitet 1960. Në ato kohë, shpeshherë, kualiteti kompromentohej si pasojë rritjes së kompleksitetit të hardware-it dhe software-it, hulumtuesi duke studiuar mënyra të ndryshme për mirëmbajtje të kualitetit të software-it, përfunduan duke krijuar atë që quhet OOP. Pra krijuar duke krijuar OOP nëpërmjet të cilës theksuan në veçanti vetin e saj për rishfrytëzimin e njësive të logjikës programuese. Pra, në OOP, metodologjia është e përqendruar në të dhëna e jo në procese, ku programet janë të përbëra nga module të pavarura, që njihen me termin objekte, object, që përmbajnë të gjitha të dhënat që janë të nevojshme për manipulimin e strukturave vetjake të të dhënave. Gjuha e parë programuese që konsiderohet si gjuha e cila plotësisht e përvetëson paradigmën programuese, OOP, njihet ose është Smalltalk. Smalltalk OOP mund të perceptohet si një grumbull objektesh ndërvepruese, ku secili objekt është i aftë që të pranojë mesazhe, të procesojë të dhëna, si dhe të dërgojë mesazhe objekteve të tjera. Përfundimi, po ta vini re edhe nga skema, këtu programimi orientuar në objekte, kryesisht bazohet në krijimin e tyre që quhen klasa dhe objekte. Një klasë është bashkësia e këtyre objekteve dhe metodave që njihen ndryshe, po në rastin tonë kemi disa objekte, ku çdo objekt ka karakteristikat e veta. Dhe ne aksesohemi pikërisht këtyre vetive ose të dhënave të një klase caktuar nëpërmjet objekteve. Pra, në përfundimisht ne mund të themi që çdo objekt mund të konsiderohet si një makinë e pavarur me një rol dhe përgjegjësi të veçantë. Programimi modular dhe programimi orientuar objekt është thelbi i programimit të gjithë programuesve sot dhe nëpërmjet tyre ne arrim sot zhvillohen dhe zhvillohen, dizenjohen dhe ndërtohen programet ndryshme softuerie. Atëherë, çfarë është gjuha e programimit Visual Basic? Ne Visual Basic është një gjuhë programimi orientuar nga objektet, OOP. Jo më kot e shpjeguam më sipër se çfarë është OOP. Ja? Për të treguar pikërisht këtë gjë, Visual Basic ashtu si dhe gjuhët e tjera të programimit, Java apo C++, shërbejnë për të shkruar programe nga më të thjeshtat e deri tek më të ndërlikuar. Programi Visual Basic fillimisht duhet të instalohet në kompjuter. Ai është pjesë e paketës Visual Studio, ne kemi ikonën e paketës Visual Studio. Kjo paketë përfshin edhe elementë të gjuhës së programimit C++, por për të marrë disa njohuri bazë në gjuhën e programimit në Visual Basic, fillimisht punohet me programin Visual Basic 2010 Express Edition. Në faktikisht, unë këtu kam ikonën e Visual Basic më të avancuar, 2015-2017, dhe jo 2010-ën, por në qoftë se do të përdorësh këtë program për të programuar në gjuhën e programimit Visual Basic, mjafton Visual Basic 2010 Express Edition, i cili është free. Përdoret sepse është free. Atëherë, ku ta gjej këtë? Është fare thjesht, shkoj në Google. Këtu mjafton të shkruaj download. Në search, pra download.
Visual Studio. Download Visual Studio Basic 2010. Ja ku i kemi. Shkako. Ikona e Visual Studio Basic 2010 nuk është si ikona e programit që ne kemi që un kam nis që un kam të instaluar në kompjuterin tim, pasi un e kam variant më të avancuar. Por kjo nuk të thot asgjë, logjika e punës është e njëjtë, është e njëjtë. Pra, pothuajse është e njëjta gjë, vetëm me disa avantime që mund të posojnë një version nga versioni paraprak. Në opsionin How to download and install Visual Basic 2010 mund kemi tutorial se si mund ta mund ta shkarkojmë dhe ta instalojmë Visual Studio 2010 në kompjuterin ton. Ja ku kemi Microsoft Visual Basic Free Download Express Edition. Po të klikojmë në këtë ikon, në këtë link, fani, po të klikojmë në këtë link. Të dalë pikërish në faqen Microsoft Visual Basic, ku këtu shumë mirë mund të shkarkoj dhe të instaloj pikërish këtë program. Free download, pra shkarkim të free, dhe këtë program mund të instalohet free, pa pagesë, pra pagesë, pra përdorimi ti është mëse i mirë për të mësuar gjuhën e programimit Visual, gjuhën e programimit Visual Basic, dhe shpjesë e paketës Microsoft Visual Studio. Ne kemi Microsoft Visual Studio, Studio Basic Express 2010, versioni 2010. Nuk po ndalem në shkarkimin e këtij programi, pasi çdo person, çdo nxënës mund ta bëj mjaft mirë të gjë, mund ta shkarkoj dhe mund ta instaloj. Ndalemi pikërisht tek prezantimi ynë, por para se të bëj këtë gjë, në kompjuterin tim kam të instaluar pikërisht versionin 2015. Pra një version më të avancuar, por është njëta gjë në logjikë pune. Duhet të theksuar që është njëta gjë në logjikë pune dhe nuk ka asnjë pengesë të punosim me versionin e kaluar. Atëherë, po të klikoj te kjo ikon, ja ku kam ikonën në taskbar, klikoj pikërisht Visual Studio 2015, klikoj te kjo ikon. Unë do aktivizoj pikërisht këtë program. Visual Studio Community 2015. Ky është versioni i programit, do i lë pak kohë derisa të ngarkohet programi. Minimizoj Google Browser, pra shfletusin Google. Dhe në këtë moment programi Visual Studio Community 2015 është duke u ngarkuar. Presim dhe pak. Po. Pra, ne kemi ngarkuar pikërisht këtë program. Me anë të këtij programi, me Visual Studio, e prodhuar kjo nga kompania Microsoft, un pikërisht do të programoj në gjuhën Visual Basic. Jo vetëm në këtë gjuhë, por mund të programoj edhe në gjuhë të tjera programimi. Besoj se është e qartë ajo që dua të them. Kaloj edhe një herë në prezantimin tim. Çfarë përfaqëson një IDE në gjuhët e programimit? Çfarë përfaqëson një IDE në gjuhët e programimit? IDE është akronim i Integrated Development Environment. Pra mjedisi i zhvillimit, mjedisi integruar i zhvillimit programeve dhe përmbledh të gjitha mjetet e punës që bëjnë të mundur zhvillimin e një gjuhë programimi. Kur hap për herë të parë programin Visual Basic, pamja që shfaqet, shiriti menuve, është File, Edit, View, Debug, Team, Tools, Test, Analyze, Window, Help. Le të shohim se çfarë përfaqëson disa prej këtyre tabeve në Visual Basic. Le të shohim funksionin kryesor të menuve në Visual Basic, File, por shumë komandat që gjenden në këtë tab janë të ngjashme me komandat e shumë programeve të tjera, këtu gjenden komanda New, komanda Close, Save, Save As, etj. Edit, Command, komandat
Bazë këti tabi janë cut, copy, copy and paste, delete, undo dhe redo. Ndryshë komandat në menun edit njifen me termin komandat e editimit. Shkojmë pak të programin yun, në programin ton Visual Studio, ja ku kemi menut, menut file, edit, view, e kështu me radhë. File, edit, view, debug, team, tools, test, analyze, window, help. Po klikoj të menuja file, klikoj të menuja file, këtu kam disa komandat cilat janë mjaftë të ngjashme me komandat dhe në programe tjera grafik, si që janë për shumë Word, Excel, që kemi parë PowerPoint, paketës Office. Kemi komandë New, Open, Close, Save All, Resend Files, e këshu me radhë. Edit, këtu shofim disa komanda, si që përmendëm, Undo, Redo, Cut, Copy dhe Paste, Delete, Select All, Cut, Copy, Paste, gjitha këto komanda njifën ndryshe me termin komanda editime. Besoj se jam i qartë, shkojmë pikërisht tek prezantimi ynë. View, ky tab ndihmon hyrjen në dritaret e punës së IDE si Solution Explorer, Properties, Window, Toolbox, etj. Debug, për shembull, komandat e këtij tabi realizojnë ekzekutimin, fillimin e aplikacionit të shkruar në gjuhën e programimit ose ndërpresën atë. Dhe pastaj më vonë ndalim në dritaret e punës në BBA. Kalojmë edhe një herë te programi ynë, para se të kalojmë tek programi ynë, ne duhet të hapim një aplikacion të punuar paraprakisht në këtë program. Rikujtojmë dhe njëherë që unë përpunoj në versionin Community 2015, ja ku është Discover Visual Studio Community 2015, dhe në këtë version të programit Visual Studio, nuk është se ka në ndryshim të masë nga Visual Studio Express 2010, i cili është free, pra Basic 2010, i cili është free. Atëherë, po të vëmre në krahun e majtë, në start page, pra këtu ne kemi disa komanda, disa zona, start, resend. Në resend kemi pikërisht aplikacionet ndërtuara më parë në gjuhën e programimit Visual Basic, dhe të cilat janë hapur për herë të fundit, këto aplikacione. Unë mund të hap një nga këto, por shumë mund të hap rrethi aplikacion. Po të klikoj të rrethi aplikacion, me njerë do dalë në aplikacionin e ndërtuar me gjuhën e programimit Visual Basic në Visual Studio. Presim pak dhe të ngarkohet kjo aplikacion. Pra, është duke ngarkuar pikërisht aplikacioni. Rrethi aplikacion, titullohet emri këtij aplikacioni, i pronuar në Microsoft Visual Studio. Community 2015 është versioni i Visual Studio. Ka dhe versione tjera sot më të avancuara, por cilat janë me pagesë. Për të punuar pa pagesë, do të përdorim pikërisht versionin 2010, i cili është pa pagesë. Shkarkohet, instalohet free në kompjuter pa pagesë. Qofse keni mundësi të instaloni edhe këtë program, shumë bukur mund ta bëni dhe mund punoni edhe me këtë. Akoma dhe më mirë. Atëherë është hapur pikërisht ky aplikacion, ja, dhe dritaret po aktivizohen avash-avash. Programi po aktivizohet, pra. Dhe është një aplikacion i ndërtuar dhe nga ana grafike dhe i programuar njëkohësisht, i cili kryen një detyrë të caktuar, llogarit rrezën e rrethit me vlerë të caktuar të rrezës që ne fusim katastira. Për të parë se si vepron ky program, për shemb mund të klikoj tek butoni Start, ja ku kemi butonin Start. Dhe ekzekutojmë pikërisht këtë program. Ekzekutojmë këtë program.
çdo gjë do kohën e vet, programi po kalkulon, pra po kompilon dhe ekzekuton njëkohësisht. Po. Pra në këtë mënyrë është ekzekutuar ky program. Po. Ja ku e kemi programin ton, mund ta maksimizoj dritaren, mund ta restorizoj, mund ta lëviz ku dua unë. Atëherë, fut rrezën e rrezit. Kemi një opsion fut rrezën e rrezit, po të klikoj për shembull 14. Falni. 14, kliko dhe llogarit, të dali pikërisht perimetri i rrezit. 87.92. Po të klikoj tek një vlerë tjetër për shembull 2, kliko dhe llogari të dali 12.56. Po të klikoj në një vlerë tjetër 31, kliko dhe llogari 194.68. Një aplikacion që funksionon më së miri dhe ky aplikacion është aplikacion shembull. Pra ne kemi punuar pikërisht me këtë gjuhë programimi dhe me këtë, më fal, me këtë më në gjuhën e programimit Visual Studio, Visual Basic dhe me programin Visual Studio. Microsoft Visual Studio versioni 2015. Dhe me këtë do punojmë gjatë gjithë mësimeve që do prezantojmë më vonë pikërisht në këtë playlist mësimesh. E mbyllim dhe debugimin, pra debug stop debugging. Këtu kemi dhe menu që neve sa po sqaruam, pra te menuja debug shumë bukur. Unë mund të realizoj pikërisht atë që quhet debutimi i këtij aplikacioni. Atëherë kalojmë në disa rishurtojmë dhe një disa menu të tjera, për shembull ne pak më parë te menuja view, te menuja view, përmendëm menun view. Ne këtu mund të lëmë të dukshme si o dritaret e punës. Kemi mjaft dritare pune, për shembull Solution Explorer. Ktu Properties Window, po klikoj, po ta mbyll këtë Solution Explorer, mund ta lë të dukshme se jo në faqen e punës. E mbyll. Pra e heq nga faqja e punës Solution Explorer. Atëherë, shkoj pikërisht te menuja View, dhe zgjedh opcionin Solution Explorer. Me tastiera Ctrl plus Alt plus L. Po të klikoj këtu, me një të shfaqet pikërisht dritarja Solution Explorer. Dritarja Solution Explorer, mjaft e njohur që dritare, ne këtu kemi të gjithë filerat e programit ton. Projekti që kemi zhvilluar, format tona e kështu me radh. Atëherë, shkojmë pikërisht te prezantimi ynë. Ne pam veprimin e një komande në menun View. Sa më shumë punosh në programin Visual Studio Code, aq më shumë familiarizohesh me përdorimin e menuve dhe përdorimi i tyre është pak a shumë i ngjashëm me programe të tjera aplikativ, sepse është GUI, është Graphical User Interface, pra është një program grafik i cili të ndihmon shumë në përdorimin e tij. Shkojmë në prezantimin ton, dritaret e punës në VBA, në Visual Basic. Po e korrigjoj në Visual Studio. Në Visual Studio janë këto tre dritare kryesore, Toolbox që përmban një larmi elementësh që vendosen në aplikacion, të tillë janë etiketat, labels, butonat, message box, lista, kalendar, kutiza tekstuale, text boxe e tjerë. Është dritarja që neve sa po përmendëm pak më parë Solution Explorer. Ktu vendosen projektet që krijohen gjatë punës në Visual Basic, gjithashtu këtu ruhen klasat, modulet që zhvillojnë dhe zgjidhin situata të ndryshme në një gjuhë programimi. Pra, atë që tham, properties. Kjo dritare tregon të dhënat e objektit të dizenjuar në Visual Basic. Për shembull, këtu mund të tregojnë dhe ndryshojnë vetitë e një butoni që krijohen në një formë të caktuar të aplikacionit. Atëherë, atëherë i shohim konkretisht këto dritare pikërisht në programin ton. Shkojmë në ja ku kemi dritaren. Këto janë tre dritaret kryesore. Këto treja do punohet kryesisht për ndërtuar dhe dizenjuar programin nga ana grafike. Shkojmë te toolbox. Në toolbox të gjitha komandat janë ndarë në kategori. Atëherë
Komandat e kontrollit që përmendëm pak më sipër, për shembull, janë te kategoria Common Controls. Klikoj te Common Controls dhe këtu kemi komanda të tjera si pointerat, butonat, lista rënëse, checkbox, labels, etiketa, list box, kutizat, lista, kutiza që tregojnë lista, list view, kemi kutiza për foto, për piktura, pra kemi radio butona, kemi text boxe, kutiza tekstuale e kështu me radhë. Secili nga këta elementë na ndihmon neve për ndërtuar programin dhe gjithë elementet që na duhen nga ana grafike. Po ashtu kemi kategorinë menu dhe toolbars. Ose nëse duhet të shoh të gjitha mjetet, all windows form, të gjithë mjetet për sa i përket elementeve që mund të vendosen, elementeve grafik që mund të vendosen në formular. Toolboxe. Kemi butona gjithashtu, si nëse nuk i përmendëm. Butonat janë mjaft përdorshëm në një program të caktuar, ata nëpërmjet tyre ne përshkruajmë ngjarje të caktuar. Pra këtu kemi të gjitha mjetet e duhura, ja ku kemi butonat, të gjitha mjetet e duhura për të ndërtuar në mënyrë grafike programin ton. Në krahun e djathtë kemi vendosur dy dritare, Solution Explorer dhe Properties. I shpjeguam dhe pak përpara çfarë është Solution Explorer. Solution Explorer, këtu vendosen projektet që krijohen gjatë punës në VBA, në Visual Basic, gjithashtu këtu ruhen klasat, modulet që zhvillojnë dhe zgjidhin situata të ndryshme në një gjuhë programimi. Dhe me të vërtet, këtu kemi të gjitha, ja ku kemi formularin ton, mund kemi klasat që kemi krijuar, projekt, modulet që kemi krijuar dhe që mund t'i përdorim në programin ton. Ndërsa në Properties, kjo dritare tregon të dhënat e objektit të dizajnuar në VBA, por shumë këtu mund të tregohen dhe ndryshohen vetit e një butoni që krijojmë në një formë të caktuar të aplikacionit. Dhe me të vërtet, po të shkojmë në programin ton, shkoj tek formulari ynë, ja ku kemi formularin ton, po të klikoj tek ky buton, kliko dhe llogarit, në krahun e djathtë ne kemi pikërisht elementet dizajnimi të tij. Për shembull, butoni ynë ka background, fond, till, jeshil, shumë i mbyllur, till, ja ku e kemi background color till. Po ashtu dhe shkrimi, teksti në fond Microsoft Sans Serif është lloj tekstit, po të klikoj tek fondi, tek ky butoni me tre pika, në butonin me tre pika. Atëherë do na hap pikërisht dritarja fond, ku ne kemi formatuar pikërisht shkrimin në lloj shkrimi dhe në të bolduar dhe në madhësi shkrimi. Që thotë 10 për shembull opsionin 16 dhe japim OK, me një herë shkrimi më rrit dhe dy njësi më shumë. Pra, në këtë mënyrë unë ndryshova një element të caktuar në grafik, pra në programin tim, në formën time, pra në formularin tim. Dhe kështu me radhë, për çdo element që marr, unë mund të ndryshoj pikërisht dizajnin e tij dhe mund ta dizajnoj programin sipas dëshirës që unë dua. Edhe dritarja properties jashtëzakonisht e rëndësishme, pjesa më e madhe e punës tonë ndodh sepse unë këtu për çdo element, që mund të jetë element grafik, çdo objekt pra që unë vendos, mund ta formatoj dhe mund ta programoj ashtu siç dua unë me element programimi të gatshëm që mund t'i kem pikërisht në dritaren properties, pra veçoritë. Besoj se kam qenë i qartë, pra ne u njohëm pak shumë me programin Visual Studio. Sa më shumë punosh me ta, aq më shumë familiarizohesh. Dhe të njëjtën gjë duhet bëni edhe ju. Kalojmë pikërisht tek prezantimi ynë dhe shkojmë pikërisht në rubrikën veprimtari. Në rubrikën veprimtari, çfarë kanë të përbashkëta Java dhe Visual Basic? Është pyetja e parë, janë ju do t'i përgjigjni disa pyetjeve, janë gjuhë makine, janë gjuhë të asambluara, janë gjuhë programimi të orientuara nga objektet, janë gjuhë programimi të nivelit lart. Atëherë, meqense këtë pyetje, kjo është fare e thjeshtë, po e japun zgjidhjen, përbashkë gjuhëve Java dhe Visual Basic janë gjuhë programimi të orientuara nga objektet, është përbashkë e tyre dhe janë gjuhë programimi të nivelit lart. Të dyja këto karakteristikë janë përbashkë e tyre, si Java dhe Visual Basic. Përmend disa nga tabet e menus të programit, Visual Basic janë të ngjashme me programet e tjera të përdorura më parë. Shumë bukur mund meni Wordin, bie fjala, apo Excelin, PowerPointin, dhe mund ta krahasoni pikërisht me menut e tyre, e tabeve të tyre, programet mund të krahasoni pikërisht me menut e Visual Studio. Besoj se kam qenë i qartë. Dashur miq, ky ishte dhe mësimi për sot, një mësim
hyrje, si më thoshim për playlistën e programimit të Visual Basic, për këta do të përdorin një gjuhën e programimit Visual Studio, dhe besoj se ndoqën të gjitha hapët, unë njofën me konceptet e programimit orientuar objekt, OPE, që është programimi orientuar objekt, që është gjuhë programimit Visual Basic, e cila ishe një gjuhë orientuar objekt dhe gjuhë nivellit lartë, dhe si mund punoni me këtë gjuhë duke shkarkuar pikërish programin IDE, që ishe Visual Studio Code, morëm konceptin e IDE-s, dhe unë njohëm disa element kryesor, dhe si mund punoni disa element kryesor, komponent kryesor të Visual Basic. Mirë të dashur, besoj se kam qenë shumë i qartë, ky është mësimi për sot, mirë papshim dhe mirë takofshim në mësimet e tjera.